Me enganar bolsas, me enganar bolsas, três vezes me enganar bolsas, cambado do calzinho penal em polícia, burro é bori, eu estou funcionando com haste. Eu estou bem. Denim, me enganar, custadi, me cambado do calzinho. Pô, me enganar brote em gastete. Me enganar fminhas, me enganar escuro, chume a minha, são pés e juiz, me enganar escuro de dera, e me enganar fminhas sop, na cama. Nuk asë, unë kam limru dhe polici, ka ba galzim penal në shpi. Do përpos mbrojti nga policia? Po, mbrojti nga policia, po dhe po, i kam thanë, du mbrojti nga shteti, se unë masëri ma në Shqipëri, dështë du këmë ose të vitë më vrasin gjithë. Shumë, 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 nuk janë vërteta, nuk janë vërteta, janë gjithë arena. Asi fmi, po për dhjetë të tjera që? Asi fmi, po pse bëm këta akuzat? Me vjetë tur, ata të shidojnë pasurin, dojnë të shpi. A dojnë të shpi. Ka akuza që shtëpia është bërë me fëmijë të shitur? Mirë, asi mënyrë, masi mënyrë. Unë kam patyre dalë me këta. Familjare, kanë harë, kanë pia, di gjithë lagje ati. Po, e keni ditur që ka patë marrë dhe me buri ju? Po, e dishe. E keni pranuar? Po, e kam pranuar, mas e prish familjen time. Njërja është shumë e rëndë. E kam, mu mas e... Si, si? Njërja është shumë e rëndë. Keni ju një komend për të ngjarje? Unë di se burri me bani vrasjen. Unë e ke shtyva burrin. Unë kam jetu me ata, kam harë, kam pi. Edhe kam flet me ata. Kam shku në përgatec, kemi hanë, kemi pi, kam shku në Greqi, një vlane vetë, një bashkimin. Bashkimi para një javë më solli perdet nga Franca, më solli perdet. Bashkimi kanë dhe ju, akuza shumë të nda. Mje, me dha perdet, dovë ti ti nxjerë, perdet ti mija ti nxjerë, unë si mi ka sjetë bashkimi dhe i pala kletë qunit, ati otit, kastrejotit, i solli. Ja, këta gjarat. Mje, si e mure nxjarë, ka marë qunin e Zhanit, e mure në telefon. Mje, alo, thashë, ku, se po vjetë dhe qunë, thashë, do i qo dhe qunë imi qimi lekë për panë në bukë. Opinion e publikë është shokuar nga njarja, ju qëfar mendoni? Se di fare. Mendoni që bashkër të juar mund të bëndi një të gjithët? Asi jërë në botë. Qëfar njëri ju ishte? Asi ju. Një ma i misë kërë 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 gjithë. Si ka qenë qëndje e fundit, kohë të fundit të bashkësorë? Kanë patur zënë kam e njëri tjetë një gjithë? Asi jërë. Asi jërë. Asi jërë. Unë tre, dy gosa i qunë. Falim derit, burim, mbarim, burim. Do nërgom se zban. Do nërgom se. Jeta pa mjullim rena, parim e kyqe. Pa mjullim teri, jo, nuk do të panzi e qunë. Të lutë nuk do të panzi e qunë. Të lutë, nuk do. Ju ka marrë në mbrojtje policia? Po si, i kam gjitha. Unë nga policia erdhe. Ka ardhur policia, ju ka marrë në pyetje, ka ardhur policia. Po. Çfarë deklaruati në polici zonë? Po mbrojtjen time, kena marrë vetëm. Pa të kërcënime. Po. Kush janë? Kush kërcënon? Të gjithë ata atje. Kush u kërcënon? Të gjithë. Ju kanë ndaluar në rrugë. Sot mi kanë kalu tre veta, mi kanë kalu çunën mrena. Gocën, tre çuna. Nuk i njihni ato person? Jo, jo fare, ishim me maska, ka qenë rreth 5 gjysmë ngjezit. Po e di kush e ka bë. Ai za ku po shkon? Një gjo, unë ka shë dy fjallë, unë falim dirë nga ju, burim e bari, atyre të marrin dinimi si duhet, kaqë. Buri e bari, letë të bajnë dinimi. Mu me bje keshë dhe përta dyja, si ka vjetu, jash madhë 30 vjetë madhë. Unë nuk ishe me fjallë se e foli bashkimi, që tha, ku e ditë me fjallë gruja vetë, bashkimi ka qenë prezent me mu, ku ditë ku shkoti për jashtetit, nga kja derë dite. Faleminderit. Një shurë dhe mece, shko ta kafi. Një shurë dhe mece, goca ime. Ta dini se kam një shurë dhe mece. Mero pa, shumë faleminderit.